e bullizoni në TikTok, 21 vjeçaria në Durrës i jep fund jetës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Durrës, ku një grua 41 vjeçare i ka dhënë fund jetës duke konsumuar fotoksin pasi dyshohet se kishte rënë pre në depresion për shkak se bullizohej nga kolegët e saj në TikTok. Kjo ngjarje ka ndodhur në 2 janar 2024 dhe është mësuar se viktima është Bedrije Loka, nën e 3 fëmijëve. Kishte denoncuar një vit më parë në policinë e Durrësit se personat panjohur kishin hapur një adresë false në identitetin e saj në rrjetin social TikTok dhe e përdornin për ta bullizuar. Ai dyshohet se adresa ishte hapur nga kolegët e saj në fasonerin ku punonte në zonën e Flakës. Sipas policisë, 41 vjeçari ishte shoqëruar në këtë komisariat dhe ende nuk kishte marrë një përgjigje. Nuk dihet nëse shkak për këtë vet helmim ka qenë bullizmi në TikTok apo ka patur edhe probleme të tjera. Megjithatë, policia ka nisur hetime dhe po merr në pyetje të gjithë personelin e fasonerisë me qëllim për të zbuluar personin apo personat që e kanë hapur këtë adresë false. Një nga profilet e TikTok ku dyshohet të jenë shpërndar materiale denigruese ndaj viktimës është ende aktiv. Ndërkohë, policia po bën me dije se materialet në lidhje me veprën penale është shkaktim i vetvrasjes dhe po kalojnë prokurorisë së Durrësit për hetime të mëtejshme.